Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. I zhytur në varfëri, 16 vjeçari shqiptar merri vetëm rrugën për në Itali, troket e karabinierët dhe u kërkon ndihmë. Një 16 vjeçar shqiptar ka trokitur në derën e karabinierëve në Itali, duke u kërkuar atyre ndihmë. Djali raportohet se është nisur nga Shqipëria drejt Italisë, i nxitur nga kushtet e vështira ekonomike. Pas një udhëtimi të gjatë disa ditor me mjete rastësore dhe autobus, ai mbërriti në Itali, por në pamundësi për të orientuar vendosit të kërkojnë ndihmën e policisë. Përkthyesi tha se i riu shqiptar ishte nisur nga Tirana, duke ikur nga situata e vështirë ekonomike në familjen e tij, raportojnë mediat italiane. Ai u mirëprit nga karabinierët, të cilët i ofruan ndihmë dhe vunë në dieni shërbimet sociale të bashkisë Monte San Savino, po ashtu edhe prokurorin publike për të miturit. Aktualisht i riu shqiptar i është besuar komunitetit Don Bosco. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.